Dimri është këtu dhe po këtu është edhe nevoja për një shtëpi të ngrohtë dhe komode. Por përpara se të nxitoni për të blerë një kondicioner, le të thellohemi në disa faktorë thelbësorë për të siguruar që do bëni një zgjedhje perfekte për nevojat tuaja. Madhësia është e rëndësishme. Zgjedhja e kondicionerit me kapacitet të gabuar mund të çojë në ngrohje jo efikase dhe humbje të energjisë. Matni dimensionat e dhomës tuaj dhe llogarisni fuqinë e duhur BTU bazuar në madhësinë e saj dhe nivelet e izolimit. Mos e mbivlerësoni. Një kondicioner i madh do të ndizet dhe fiket shpesh, duke çuar në fatura më të larta të energjisë dhe jo gjatësi më të reduktuar. Ja, se cilën fuqi duhet të zgjidhni bazuar në sipërfaqen e dhomës tuaj. Merrni parasysh hapësirën dhe stilin tuaj të jetesës kur zgjidhni midis një kondicioneri apo një sistemi multispirt. Nëse hapësira juaj është e vogël dhe nevoja për ngrohje apo ftoje është vetëm për një ambient, atëherë kondicioneri si ky model i Bekos me funksione shtesi vetpastrimi dhe heqja e lagështisë që këtë fundvit është në ofertë është ideali për ju. Nga ana tjetër, shumë ambiente sugjerohet të lidhë me një sistem multispirt i cili kombinon dy koka me BTU të ndryshme për dy dhoma me njësi të përbashkët. Në Neptun, sistemi multispirti LG e gjeni në fuqi të ndryshme. Kërkoni për veçori që rrisin komoditetin tuaj. Lidhja Wi-Fi lejon kontrollin në distancë përmes smartphone-it, ndërsa modaliteti i gjumit siguron funksionalitet të qetë gjatë natës. Disa kondicioner madje vijnë me filtra për pastrimin e ajrit. Jepni përparësi veçorive që përputhen me nevojat dhe stilin tuaj të jetesës dhe mos paguani për veçori që nuk do t'i përdorni. Mua më tërhoqi vëmendjen ky model nga LG, i cili këtë fundvit vjen me çmime ofertë për të gjitha fuqitë. Kërkoni modalitete me efikasitet energjie me vlerësime të larta si ky model 24000 BTU nga Samsung, i cili ul kapacitetin e kompresorit në modalitetin eko për të kursyer energjinë. Këto njësi do t'ju kursejnë para në faturat tuaja të energjisë elektrike dhe do të kontribuojnë në një mjedis më të gjelbër. Kostoja fillestare mund të jetë e lartë, por kursimet afatgjata duhet të i kalojnë atë. Duke marrë parasysh këto faktorë thelbësorë dhe faktin që të gjitha modelet i gjeni në Neptun, ju mund të zgjidhni me siguri kondicionerin perfekt për shtëpinë tuaj këtë dimër. Qëndroni ngrohtë, rehat dhe shijoni sezonin e festave.